pikërisht sepse tentonim dhe kërkonim këtë gjë, u sfumua dhe u nxori jashtë loje ai komisioni i reformës së zgjedhore, kur garant ishin ndërkombëtarët aty, ku kryetari i opozitës në atë po themi grupim që ishte zoti Alibeaj, kishte drejtën e vetos duke i mohuar majorancës fuqinë e kartonave, u bën përpjekje për të minuar siç u minua ky proces. Por çfarë bën? Gjetën zgjidhje duke futur për të shmangur grupimin në të kësaj marrëveshje dhe amnistin penale, e cila bëri bashk PD dhe PS për të amnistuar ata të cilët janë hetuar nga SPAK apo dënuar nga GJKO edhe për korrupsion. Dhe janë rreth 144, në mos gaboj, sepse drejtuesi i SPAK-ut nxori listën dhe ky akt nxori zbuluar. Fatkesisht disa kolegë që mashtronin dhe thonë që nuk do të amnistojë askush. Ndaj ne jemi ndarë qartësisht me, sëmsa kjo është vija jonë e kuqe, nuk mundet kurse si të bashkëpunojmë me ata që çedojnë sistemin dhe nuk ngrënë themelet që ndosha për një perspektivë të Shqipërisë. Mirpo, sa fuqi do keni ju i vetëm të përballeni me regjimin, sikur se thoni, por edhe me opozitën tjetër, atë që është më e madhe? Atëre, unë nuk do të quaja i vetëm. Nëse ju shikoni rezultatet në zgjedhje të fundit, janë rreth 500.000 shqiptarë që kanë refuzuar të marrin pjesë në votim. Ky është elektorati që synoni ju? Ky nuk është vetëm elektorati që synojmë ne, por është ajo shuplaka e madhe që votuesi shqiptar i dha dyshes klasike të politikës, e cila nuk e lë të lirë, po themi, aktivitetin e përfaqësimit të popullit në parlament. Ndaj ne besojmë fort që nuk jemi të vetëm, sepse nëse ju dilni sot në këtë aspekt nuk jeni të vetëm, keni Elena Kocaçin, Adriatik Lapajin, Endri Shabanin edhe shumë të tjerë që synojnë të njëjtën kategori. Po flas, nuk jemi të vetëm në raport me atë çfarë ne kërkojmë. Ne kërkojmë pikërisht çlirimin e sistemit, hapjen e listave në mënyrë që të ketë përfaqësi. Ndërkohë dy partitë politike i kanë mbyllur për interesa vetjake. Gazmen Bardhi tha që çdo kush duhet të shpërblet për punën që bën në parti. Ndaj, shiko, ka mundësi të ndryshme organizimi apo po themi rikonceptimi një partie politike. Por kjo nuk ka të bëjë me shpërblimin për ato punë që ti bën në parti. Kjo ka të bëjë me paaftësinë apo mosdashin e forcave politike për të patur çarkullim elitash, sepse janë pikërisht këta përfaqësues apo një pjesë e tyre, të cilët dolën në opozitë në 2013 me 1 milion vota kundër, pra këta ishin, po të marrësh emër për emër, ishin këta. Dhe është po kjo qeveri që po e boshatis Shqipërinë çdo ditë më tepër. Ndaj çfarë bëjnë? Nuk shkojnë në vetë parë tek qytetari për të përfaqësuar, por vendosin logon e partisë dhe fshihen mbas logos së partisë. Pra, kjo nuk do të thotë se ne nuk po flasim për një drejtues qaku, drejtues politik që ti jep atributin të futet në parlament, sepse po merret me organizimin e tjerës, dhe mbam peshën e të gjithës. Por ti sot praktikisht të gjitha ata deputet që tenton të fusësh në parlament vinë nga listat e mbyllura, sidomos opozita në raport me qeverinë, e cila i ka sot të gjitha pushtetet për të manipulu votën, për të bler votën, sikur se raporti i OSBE Odirit ka nxjerr në dy zgjedhjet e kaluara dhe në shumë zgjedhje të kaluara. Pa, nuk mendoni se si parti e re do e keni më të vështirë? Kjo nuk është një rrugë që nuk është malore, është malore dhe është një rrugë me plot sfida. Por dy alternativa kishim, o të shkonim në shtëpi, o të vijonim atë rrugtim që ne kishim, që kishim marrë, atë qëndrim që kishim marrë. Dhe duke qenë që shumica, jo vetëm grupi nismëtar, por dhe atyre me cilën ne kemi diskutuar, vi nga profesionet të cilët kanë vite në ato profesionet, dikush, pra së paku mbi një dekad në profesionet e tyre. Pra nuk bëjmë fjalë tashmë për një karige personale si kurse banalizohet. Pra nuk keni në përbërje vetëm politikanë që zdinë të bëjnë që tjetër. Sepse po të ishte këshu,
që në fillim të përplasjes e kishim shumë të thjesht të kalonim lumin nga ana tjetër e të rinim në sjellën e një kryetari partie për një vend në listat e 2025-s. Por jo, ne u përballëm, qëndruam përballë në 9 shtator 2021, qëndruam përballë në mars 2022, qëndruam përballë në zgjedhjet e 2023-shit, qëndruam përballë dhe tani. Dhe sido ka qenë presioni ku më shumë apo ku më pak me mjete dhe me mënyra të ndryshme, ne kemi qëndruar kësaj bindje dhe kësaj ide që Shqipëria do duhet të mbyllë një herë për gjithmonë një tranzicion të elitave të konsumuara dhe do duhet të futet në një rrugë ku do të ketë qarkullim elitash. Po të vini re, merrni dhe shikoni parlamentin shqiptar, përfaqësuesit apo leadershipi i partive janë njerëz që kanë 30 vjet aty. Po, por Partia Socialiste po tenton këto zgjedhje të sjellë brezin e ri. Që mund të qëndrojnë dhe 40 vjet e 50, nuk ka asgjë të keq të qëndrosh politikë dhe të kesh aspirat. Por nëse populli të zgjedh, pra nëse ti krijon kushte për të qenë i zgjedhur i drejtë për drejtë i qytetarit, atëherë shumë mirë qëndro. Por nëse ti krijon të gjitha artificat që qytetari mos ketë mundësi zgjedhje, por të struket e të shkojnë në shtëpi dhe të votoj militantizmi apo ajo vota e bler, pa tjetër që ti nuk bën gjë tjetër vetëse shikon problemet personale të tuat dhe interesin të të ngusht duke minuar gjithë pjesën. Zoti Agalliu, detyrua të merrnit këtë rrugë nisur nga fakti që Vula ju dha një grupimi që nuk përfaqëson të demokratët dhe të djathtët. Shiko, do bëni të njëjtën gjë nëse Vulën do e mbante Zoti Basha? Unë nuk dua, shko, demokrat dhe të djathtë ka gjithandej, kur them gjithandej në raport me subjektet politike që janë. Njerëzit fatkesisht në këto vite shpesher mund të jenë zhgënjur, mund të kenë marrë iniciativa të cilat kanë qenë në kushte dëshpërimi, mërzie, mund të jenë të njerë tradhtuar dhe tjerë. Për mua çdo qytetar, pavarësisht, po themi, është i pozicionuar në një logo apo në një logo parti apo pa parti, meriton të njëjtën vëmendje. Madje edhe nga kundërshtari politik. Pse? Sepse do duhet që të futet koncepti i mundësisë për të përfaqësuar masën më të madhe të qytetarëve. Nga ana tjetër, ju përmendët që çfarë do të bënim ne po të mos kishte ndryshuar Vula. E po mos kishte ikur logo. Fatkesisht, Partia Demokratike Zyrtare deri në atë kohë, nëse do të kthehemi dhe të shikojmë edhe, po themi, diskutimet e brendshme që janë bënë forume, nuk ka patur nervin dhe grindën e duhur që duhet të kishte në momentin e rikthimit të Zotit Basha. Unë nuk dua të gjykoj dhe të shikoj dhe të analizoj cilat kanë qenë arsyet, por do të jam i bindur që dhe nëse do të qëndronte Vula aty, ne do të kishim rritur presionin për të qenë një alternativë si kurse do duhet të jetë. Kemi bërë një punë të mirë në atë periudhë, kemi ndërtuar një program ambicios, unë kam një sekretar i programit, me një grup caktuar kolegësh, kemi bërë një punë voluminoze, kemi bërë denoncime të cilat, po themi, kanë bërë që kolegë të mazhorancës të përfundojnë para drejtësisë, por unë besoj që ishte mjaftueshme ajo. Pra, do duhej që nëse qëndronte Vula aty, të shtohej doza e aktivitetit, fatkesisht i cili shpesher sot të pamundsohet nga kushtet që krijojnë parlament. Se po të shikoni, kemi një parlament i cili ka gjunë arrogante të kryeministrit dhe bullizimin që ai bën, po themi, deputetëve të opozitës, dhe popullit opozitar sa herë që jepet fjala, qoftë në publik, qoftë në parlament, por nga ana tjetër është shfaqur agresivisht një grupim brenda ta quajmë opozit, por unë zot ta quaj opozit për aq kohë sa nuk mendon për te një pike, por mendon vetëm për një problem të caktuar. Kaloi buxheti vjet vetëm për 4 minuta. Një buxhet sepse ata vendosën të ishin jashtë dhe i mbaj mend edhe amendamentet që u prezantuan nga grupi juaj për atë buxhet. I vetmi grupim që ka folur për buxhetin kemi që ne jemi detyruar të flasim nga selia e partisë. Sot po ndodhet një tajgje, po vjen buxheti. Është një buxhet akoma më i madh se viti që kaloi. Dhe çfarë